Shtëpia e Shëndetit në Preshev ka publikuar orarin punës së mjekëve dhe pediatrave për muajin shkurt 2020, për ndryrimet e pasdites dhe ditëve të vikendeve, e shtunë dhe e diel bëhet fjalë për punën në qendër, ndërsa në stacionet shëndetësore dhe ambulanca, mjeku punon si pas orarit para prak, thuhet kështu në njoftimin e Shtëpisë së Shëndetit Preshevë në Preshevë.